Të njëjtën sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken do të ketë vizitën e parë në Tiranë. Përgjatë qëndrimit tetorësh, ai do të takohet zyrtarisht me presidentin Bajram Begaj, kryeministrin Edi Rama dhe me një grup të rinj. Në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza numri 2 i qeverisë amerikane do të pritet nga ministri i jashtëm Migli Hasani. Në agjendë është parashikuar një takim i shkurtër i Anthony Blinken me Bajram Begaj në presidencë. Takimin më të rëndësishëm do ta ketë me kryeministrin Edi Rama pas ditën e sejntes. Përveç diskutimeve me dyert të mbyllura, Anthony Blinken dhe Edi Rama do të kenë një konferencë të përbashkët për shtyp, ku me interes pritet mesazhi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë. Po pjesa agjendës zyrtare është një bashkëbisedim i sekretarit amerikan të shtetit me të rinj shqiptar të studiuar në Shtetet e Bashkuara. Takimi do të mbahet te Piramida. 7 dite nga vizita e fundit e një sekretari amerikan të shtetit, Anthony Blinken, vjen në një moment rëndësishëm për vendin. Përveç rolit të saj në politikën e jashtme, duke qëndruar në krah të aleatëve në luftën e palishme ruse në Ukrainë, një partner kyç i Washingtonit në Ballkanin Perëndimor, Shqipëria është në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian. Për këtë të fundit, tha ish ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim, SBA do ta rithekësojë mbështetjen edhe nga Tirana zyrtare. Kjo është me të vërtet një ndalesë që do të fokusohet e ardhme e Shqipërisë, e ardhme e Ballkanit Perëndimor në Europë. Forcimi i mëtejshëm i marrëdhënieve mes dy vendeve, falënderimet e rastit për rolin e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit në OKB dhe strehimit të afganëve, janë arsyet e vizitës së Anthony Blinken, thot Departamenti Amerikan i Shtetit. Përveç tyre mbetet për të parë nëse numri 2 i qeverisë amerikane, njeriu që firmosi nën gratën e Sali Berishës, do të ketë një mesazh edhe për politikën. 24 orë nga ardhja e Anthony Blinken, i gjashti në radhë nga sekretarët amerikan të shtetit që vinë në Shqipëri, rrugët kryesore të Tiranës janë veshur me flamujt amerikan dhe shqiptar. Një portret i shpalosur në ballinën e Universitetit Politeknik është mirëseardhja e Edi Ramës për Anthony Blinken.